kam një përshtypje se zgjedhja e zotit Thot që president nuk do të lejohet. Të pak të në kështu ka paraemru opozita edhe nuk besoj pasaj se zotit Thot që do të provoj që zgjidhet president në një sol alternative. Kjo do të jetë pra po themi situatë e vështirë edhe për zotin Thot që pavarësisht se mund t'i ketë numrat, por nuk do t'jetë e hishme për të dhe asaj zbesoj që do t'a pranoj që zgjidhet në atë formë.